Aici ne-a propozat ăști, tiapi majoranțăs, votat, că școala e partis, me njërës të zjedur tërsisht nga Edirama, të përzjedh, pas një transparents, se kush do t'jenë gjyqtarë dhe prokurorë pas 3 vjetësh. Pra, ka dy probleme. Njëri problem është moral politik. Na kërkohet që ne të bëjmë pjesë në korrupsionin legislativ, të japim pra dërmën e fundit reformës në drejtësi. Të mbyllim sytë dhe të themi po, kamikazët e Edirama së shkollën e magistraturës, do zjedhin se cilët do t'jenë gjyqtarë dhe prokurorë të arshëm. Në qofë se ka një shans të fundit për të shpëtuar reformën në drejtësi, ky është t'i rikthehemi konsensusit 21-22 korrikut dhe të marim masat për të dhënë fund palishmërisë në organin e prokurorisë, për të patur një gjykatë kushtetuese funksionale, për të dhënë fund palishmërisë në përzgjedhjen e kolegjisë KLP-s, për të pasur një proces vetimi të pandikuar politikisht. Dhe natyrisht në funksion të kësaj, për zgjidhur dhe ngërçet e tjera edhe në lidhje me shkollën e magjistraturës. Por ama, një shkollë magjistrature që të gëzojë besimin e publikut, jo një shkollë magjistrature që është kthyer në fondacionin Qemal Stafa fraksion 1.